Në përkraje të bizneseve artizanale në gjashëm si në vitin e kaluar Drejtoria e Zhvillimit Ekonomik edhe këtë vit do të organizoj panajirin e këtyre bizneseve. Nga 3 dit do të zgjerohet në 5 dhe jo vetëm një herë në vit, por 3 herë panajir në periudat të ndryshme të vitit. Drejtoria e Zhvillimit Ekonomik dhe Turizmit edhe këtë vit do të mendoj në përkraje të bizneseve artizanale, për shkak që si që tim këto biznese balafaqohen me vështërsi të shumta për ekzistencën e tyre, dhe duke pas parasysh që vetë ekzistenca e tyre është në rrezik, ne edhe vitin e kaluar, edhe këtë vit kemi projekte që do t'i përkrahemi këto biznese, mënyrë që ato t'i mbajmë gjallë dhe të mos shohen se ekzistuari. Një nga projektet që ka qenë i suksesshëm edhe vitin kaluar, ka qenë edhe panajiri i bizneseve artizanale, që mendojmë ta mbajmë edhe gjatë këtij viti, do thotë vitin e kaluar kemi mbajtur një panajër, traditor, ndërsa gjatë këtij viti po planifikojmë të mbajmë 3 panajire, cilat do të jenë nga 5 ditë do të zgjasin këtu panajire, dhe të cilat mendojmë të zhvillojmë një panajër gjatë muajit korrik, një panajër gjatë muajit gusht, dhe një panajër gjatë muajit dhjetor. Këtë do ta ndërlidhim edhe me ardhen e diasporës, sepse edhe vetë diaspora ka dëshirë që të ketë leje edhe produkte artizanale edhe të kenë si kujtim në suvenirët e tyre, por edhe të japim mundësi që bizneset artizanale të kenë edhe shitje përpos ekspozimit të produkteve të tyre. Panajira do të mbahet në sheshin e qytetit të Ferizajt, ne si drejtori do të zhvillojmë hapësirën, do të sigurojmë tavolinat, mbulojen e panajirit, edhe do të ftojmë gjithë bizneset artizanale që të ekspozojnë produktet e tyre dhe njëkohësisht do të kenë të drejtë edhe të shesin. Duke pas parasysh që vitin e kaluar, për 3 ditë sa ka zgjatur panajiri, do thotë bizneset kanë shitur deri në 3.000 euro vlerë gjatë të tyre 3 ditëve, dhe kanë qenë shumë të lumtur që atyre ju kanë siguruar të hyra shtes. Ne kemi menduar që prapë të japim një mundësi të tillë, si vjetë pak më shumë, do thotë, me 3 panajire dhe cilat do zgjasin ka 5 ditë, dhe kuptohet që mande edhe me ardhen e mërgatës rritet edhe fluksi qytetarëve dhe mundësit e këtyre bizneseve për me ishit produktet e tyre të tjenë më të mëdha. Si pas drejtori, Dërguti është planifikuar të bëhet një vend i veçantë për këtë lloj të biznesit, por derisa të bëhet, panajiret janë mundësi për promovimin e funksionimin e këtyre që në Ferizaj nuk janë në numër të vogël. Ne po mendojmë që në të ardhmen të bëjmë një vend, një lokacion të veçantë për bizneset artizanale, sepse për shkakun disa qytete i kanë çarshitë vjetra e që i kanë lokalet ku ata i shesin produktet artizanale. Ne nuk kemi një çarshitë të vjetër ta quajmë ashtu, ku mund të grumbullohen gjitha bizneset artizanale me një vend, dhe po shqyrtojmë mundësinë që jemi duke diskutuar që të gjejmë një lokacion të përshtatshëm, ku ndoshta do të mund të bëhen gjitha bizneset artizanale në një vend, dhe gjithë qytetarët mandej që kanë dëshirë me i ble produkte ta din ku është vendi i tyre. Por deri atëherë, ne po mendojmë që me organizimin e panajirëve dhe projekteve të tjera, t'ju ndihmojmë atyre që të mos se shuajnë aktivitetin e tyre, për shkak se siç dihet kjo zeje, kohëve të fundit është zvogëluar shumë numri bizneseve që mirën me përpunimin dhe prodhimin e produkteve artizanale.